E nderuar zonja kryetare, të nderuar koleg, nderuar qytetar. Duhet thënë që në fillim të radhës që kjo marrëveshje partneriteti midis Komisionit Evropian, Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë që ne miratojmë sot, pavarësisht teknikalitetet, është një mekanizëm dhe është një instrument që financon ribashkimin e Shqipërisë me kontinentin e vet, me kulturën e vet europiane, me historinë e vet europiane dhe me sfidat e veta europiane. Ky instrument është pjesë e një mekanizmi të madh që Bashkimi Evropian miratoi për të qëndruar së bashku. Ky instrument të cilin ne miratojmë sot, financon të ardhmen ton të përbashkët europiane. Prandaj, miratimi këtij instrumenti, miratimi kësaj marrëveshje, ka një rëndësi të paimagjinueshme sot, pavarësisht diskutimeve